Vitin Atshëm akademik do të tretisohet numri studentëve në degët që kanë lidhje me teknologjinë e informacionit. Kjo u bë ditur nga ministri i Arsimit Miqërem Tafaj në prurimin e laboratorit të informatikës në Fakultetin e Shkencave të Natyrës pranë Universitetit të Tiranës. Ky laborator me kapacitet 30 vende është financimi i kompanisë Eagle Mobile. Sërish Eagle Mobile mbështet arsimin në Shqipëri. Këtë radhë ka qenë Fakulteti i Shkencave të Natyrës pranë Universitetit të Tiranës, i cili ka përfituar nga financimi i kompanisë për ngritjen e një laboratori me kapacitet prej 30 vende dhe i pajisur me të gjitha aparaturët e një sale bashkohore, videoprojektor, skaner, printer e të tjerë. Teknologjia e informacionit zë natyrisht një ndër vendet më kryesore në programin tonë. Së shpejti të shpallim kodat e reja të pranimeve për universitetet për vitin akademik 2010-2011 dhe ne synojmë që këtë vit të rrisim ndjeshëm numrin e studentëve, madje synimi jonë është të trefishojmë numrin e studentëve që studiojnë në të gjitha degët që lidhen me teknologjinë e informacionit. Eagle Mobile është përpjekur që të jetë një shembull specifik në mbështetjen e arsimit në Shqipëri, ka thënë në fjalën e tij Ali Tashkin, drejtori i Eagle Mobile. Për presidentin e Çalik Holding, Orhan Çashkun, Eagle është tërguar konkret në projekte të tilla që lidhen me Universitetin Politeknik, Universitetin e Tiranës, Universitetin e Poka, bursat e studimit për fëmijët jetim, si dhe projekte të pastrimit publik për nxënësit e shkollave të mesme. Eagle Mobile ka mbështetur edhe 6 drejtori arsimore në 6 rrethe të ndryshme të vendit për të mundësuar programet kulturore artistike që organizohen me rastin e mbylljes së vitit shkollor.